Jashtë e ka përcjellë atë vetëm dy gjëra, që ka një vajzë jashtë për të atribuar dhe për të mbajtur argument që atë gocën e ka jashtë, e ka të vajzë, dhe tani do të asaj vajzës, e do të asaj vajzës, që ti ke vjedhur me mua, në qoftë se ti je shoku atij, kështu që ke dhe ti mo, kështu që ke dhe ti, si shoku atij, kështu që ke dhe ti shoku atij, po jo më jo, po jo më se si interesi im, me insinuime ti me mu nuk merresh, kurrë, kurrë, po ça ke ti flokë drejt, po me që të do me marrë me flokë. Ti po tregon vetë, po jo bro, hajde më provo, dhe ti që ke shoku atij, se insinuon, ti që ke shoku atij, insinuon, po shoku atij, po kam këtu për vetën time, dhe ai ça ka pas gabim, unë e kam thënë në sy vlla. E di kush është ai njeri, ti me mu mos merr fare, që ishe ti ai i pari, që i ka prek flokët, që e ka parë kur është dodhi buxhet, po, po shumë mirë pas kam bërë, pas kam bërë shumë mirë, pas kam bërë shumë mirë se që ke shoku atij pa fytyrë, i atij qelbësirës, që ke shoku qelbësirës, ai që ke dhe ti pra, ashtu që ke dhe ti, ai shoku qelbësirës që ke dhe ti, që ka ndërtuar një pafytyrësi me një gocë 23 vjeçe, duke e bërë të insinuohet për atë gocën që ka një marrëdhënie me të, dhe tani i thotë asaj, ti ke